Përshëndetje të gjithëve të dashur miqtë të Next. Tashmë keni parë siglën. Po, jemi rikthyer në ekran në këtë sezon tjetër të radhës për të sjellë surpriza, për të sjellë gjëra shumë të bukura dhe mbi të gjitha për të mos qenë asnjëherë njësoj. Ne keni parë në fakt edhe kemi sjellë gjëra të bukura edhe përgjatë viteve të kaluara, po ky vit vjen në një riformatim të tij, vjen në një next level. Unë kështu më pëlqen ta quaj sepse jemi në nivelin e tij të radhës. Ajo çfarë dua të them është se përgjatë gjithë sezonit do të kemi gjëra fantastike që do t'i ndishni dhe nuk do t'jemi asnjëherë aty për t'ju mërzitur juve, por për t'ju kënaqur me personazh të ftuar shumë interesant, duke ja nisur që nga dita e sotme. Po e lë fjalët se di që ju doni të shihni produktin. Për gjithë ndjekësit, vijnë gjëra të bukura për ju në ekran. Dhe tashmë ka ardhur momenti që ne të zbulojmë atë për të cilën ju thash që në hapit të emisionit, surprizet e këtij sezoni. Ne si jeni mësuar më herët që ne të kishim në studio të ftuarit tan. Sot vendosim që të shkojmë ne tek ata për të parë nga afër punën e tyre. Në ditën e sotme ne kemi Kleidia, një vajzë shumë e talentuar, make-up artist e cila ka një histori shumë të bukur të jetës së saj, se si ka arritur deri në këto hapa. Ju e ndjeshni atë në rrjetet sociale, është goxha virale, goxha e suksesshme dhe ndaj pse mos t'i marrim ne asaj sekretet e punës së saj. Për çdo të rinj që na ndjek, fokusohuni aty se kemi surprizë. Përshëndetje Kleidia. Kemi ardhur në një zonë shumë të bukur në fakt, sepse është e preferuara e të gjithë gocave. Apo bo, tash na ikën çunat nga ekranin, eh? Jo, qëndrone se kemi dhe gjëra të tjera. Mund të mësoj me çunat. Mund të mësoj me gjë se tani si ti atë, kujdes se ti riu për veten. Është jemi në një ambient shumë të bukur, shumë familjar për çdo goc, përveç se nuk kanë ndriçimin e një make-up artist, sepse ti je një make-up artist edhe me fat që je. Me tjerët që punojnë të tjerët 3 orë aty për ta bërë, ti bësh gati vetë. Sa vite u bën që je në këtë zonë kështu profesionalisht? Tani kam humbur pak numërimin, por besoj se po hyn në vitin e 6. Shumë vite. 5 vite gjys, po. Shumë vite, edhe po me ty kam përshtypjen që ka lindur si talent që e vogël, ëh, edhe si dëshirë, si pasion. Na tregu pak si lindi apo duke vjedhur ato të mamet. Po, normalisht që ka filluar, por e imja është pak e çuditshme se gjithë gocat domethënë marrin make-upet e mamet, por po. Faktikisht e kam filluar me thonjt, me thënë të drejtën. Po, okay. Kisha qejf të bëja piktura në thonjë. Pastaj jam prezantuar me videon time tutorial të parë në YouTube, kur na erdhi koha të kishim dhe internet. Dhe aty pastaj e kuptova që u vnisha në një fushë tjetër, komplet, ajo arti. Dhe ishte ajo e bukurisë. Në fakt, më shumë kohë dhe unë e kam thënë dhe në nisjet e emisionit që ti tani ndërkohë që ne bëjmë intervistën edhe mund t'ilustrojmë diçka dhe kemi lënë pjesën e syve se është ndoshta më kryesorja. Është kështu apo jo? Jam shumë e bardhë. Po, sepse gocat na kuptojnë mirë që çfarë ndodh tani është fakti që ne punojmë. Ne do marrim një këshill nga ty ndërkohë që ti i bën syt dhe unë mund të le të vazhdosh, por ndërkohë edhe do të ngacmojmë me pyetjet. Të gjë bëj. Okay. U bën shumë vite, por me ke venduar ndo njerë që ta ndrosh shumë si profesion, ke thënë që ndoshta mund të isha bërë diçka tjetër një? Jo, dhe këtë debat unë kam në fakt në përditshmëri, sepse unë kam mbaruar dhe juridikun, dhe të gjithë më thënë pse nuk punon në profesion, dhe unë vetëm i shikoj. Profesioni im është diçka tjetër. Bërë atë është një shkollë gabimisht. Sa ne të tjerët kemi fituar një gjë shumë të madhe se fitojmë nga ju që postoni në TikTok në rrjetet sociale dhe dukshëm janë bërë edhe rrjetet sociale një ndihmë shumë e madhe për treguar aty talentin, po edhe për të marrë klientel apo jo. Po, patjetër. Unë jam gjithkohon duke i treguar gocave tipsa, domethënë disa hinte të vogla se si mund të ndihmojnë pamjen ose make-upin e tyre të duket më mirë ose në mënyrë më profesionale.
dhe besoj se kjo gjë ka tërhequr shumë shikueshmëri dhe si pasoj mbase pëlqejnë punën time dhe pastaj vinë dhe lën orare. Dhe lën orare. Ne do të ikim tani në fakt një insert ku do të shohim se si është marrëdhënia rrjeteve sociale krahasuar me një profesion siç është kryeja e make-up-it që është bërë kaq i gjerë për gjithë gocat që duan edhe dukshëm ke konkurrencë. Nuk ka të paktën një herë në jetë që një vajzë nuk ka kaluar përpara pasqyrës e të mos jetë kujdesur për pamjen e saj të jashtme. E rëndësishme gjithnjë ka qenë të doni veten siç jeni. Media sociale, edhe pse një fenomen relativisht i ri, është duke u bërë një pjesë gjithnjë e më e rëndësishme e marketingut të çdo biznesi. Se sa produktive rrjetet sociale për bizneset janë, mund të shohim edhe disa statistika, të cilat i kemi hulumtuar gjatë kësaj kohe për produktivitetin e tyre. Disa nga të gjeturat e hulumtimit, krahas informacioneve ekzistuese, dallojmë edhe disa informacione të reja, si shpenzimet e vogla të bizneseve në marketingun përmes një rrjeteve sociale. Përdorimi i një numri të madh të bizneseve të kësaj platforme, por edhe një pozitë rehatshme, sepse në shumë biznese të tjera ka nevojë të informohen, por edhe të stimulohen që sa më parë të operojmë në rrjetet sociale. Me sa duket, mesazhi është i qartë, të përdorim rrjetet sociale si një mënyrë e mirë marketingu për biznesin dhe për influencën tonë në to. E tashmë si që shikoni, ja ka nisur Kledia profesionet e saj, por si që kemi ndjekur dhe pak qaste më përpara në insert, ka diçka të rëndësishme që diskutojmë tani, marrëdhënia e gjithë të rinjve me biznesin. Pra, jemi të rinj, të talentuar dhe kemi një biznes tonin, ashtu si që është rasti i Kledias, dhe kjo ka qenë gjëja më kryesore që doja të diskutoja sot. Dhe në fakt, ajo që më mund të përmend, si në insert, rrjetet sociale kanë ndihmuar shumë apo janë dhe duke u përpjekur. E ke parë si janë pozitive Kledia, pra nuk ke pasur thjesht Instagramin tënd personal, por duke e kthyer në publik në ndihmë të bizneset. Ka ndihmuar shumë sepse duke qenë se jemi gjithkohën, siç e tham, jemi gjithkohën online, Instagram, rrjetet ndryshme sociale ku gjithë secili përdor atë më së shumti atë që ka qejf. Ti shikohesh, domethënë në varësi të sa poston, nëse je akoma më tepër aktiv, ti do shikosh nga një grup shumë më i madh se sa vetëm miqtë të tu edhe njerëzit që mund të njohësh përreth. A është e vështirë të kesh audiencë edhe në rrjetet sociale? Domethënë, është e vështirë ta fitosh këtë audiencë? Është pak e vështirë sepse algoritmet e këtyre rrjeteve sociale nuk e di pse janë gjithkohën në një metamorfozë që nuk po i kuptojmë dhe duhet të vraposh që t'i kapësh, që të kuptosh hile, domethënë se si të marrësh sa më shumë shikueshmëri. Është më lehtë në këtë profesion, do me thënë, ndoshta dikush tjetër që ka një studia arkitekture, po them kot, ndoshta në këtë botën e bukurisë është më e thjeshtë, apo ti mendon që po dish ti përdorësh mirë, mund t'ja dalësh edhe në fushën për kaca. Jam më tepër me këtë versionin e dytë, sepse nëse ti bën diçka të bukur, diçka tërheqëse për syrin, ajo tërheq, do të thënë si magnet, më tepër njerëz. Pra unë që e shikoj se diçka të bukur e bëj share tek shoqjet e mia, kështu që ajo hapet në një grup më të madh dhe ty të rritet shikueshmëria. Kjo është mënyra se si funksionon. Nëse kam kuptuar deri diku rrjetet sociale, po ty të paktën të kanë ndihmuar edhe ke ditur se si ti jesh aty aktive, shpesh herë të gjithë të komentojnë. Si është raporti në rrjetet sociale kur ti je një makeup artist, po ndonjëherë komentuesit kanë ato ide të veta që si ndryshojnë dot kurrë. Pra komendet që nuk janë gjithmonë fort pozitive. Ose nëse të ndërhyjnë atë gjën që ti je më profesionalisht shumë më sigurt se kështu bëhet ket ai për shembull, por dikush të komenton të kundërtën. Nëse ma komenton në formë këshille, e mirpres patjetër, sepse ka metoda të ndryshme dhe mundohem t'i shpjegoj që kjo është një ndër metodat e mia, por ti nuk e ke gabim. Nëse ka komente dashakeqe, po, shpesh i anashkaloj. Por ka raste dhe që u akthej. Në mënyrën time. Mërzitesh edhe ti ndonjëherë. Nuk mërziten fare, madje kënaqem kur ja kthej dhe ja kthej në të njëjtën mënyrë se si shkruan ato, sepse janë platforma pak më serioze, nuk mund të jenë gjithkohon, domethënë për qef, për fani, nëse bëjmë një video fani, atëherë e mbajmë ashtu. Nëse është diçka profesionale, jep mendimin tënd profesional ose mendimin tënd pak më të strukturuar dhe jo dashakeq.
gjithë këto rrjetet sociale, pra mund t'ja marrim të mirën atëherë kur duam, për t'i përdorur si reklame gjithë, por edhe nëse na mërzisin, të më shumë të kam edhe të këtërin që na ndjekin, edhe nëse marrim një koment jo shumë të mirë, kjo nuk pengon fare punën tonë. Ja ti po vazhdon lyesh dhe po vazhdon të kesh karrierën tënde si make-up artist. Absolutisht, domethënë ai e tha komentin dashur. Dhe jeta e gjumë një soi ndar. Ti flen gjumë një soi. Është pozitive, por ama po dashuria që merr nga djegësi. Si është? Nuk e di, kam hasur këto kohë, mbase nga që kam qenë pak më aktive gjatë verës në TikTok dhe TikToku është shumë e veçantë. TikToku ose të ngrej shumë, domethënë te pjesa e shikueshmërisë, ose nuk të ngrej fare. Dhe ato video, ato pak video që më kanë ecur, më kanë takuar shumë njerëz dhe kur më thonë ato ti, ti je goca videove të TikTokut. Dhe jam kështu nga që është një platformë e re, se gjithmonë jam njohur si Kledia, nëse ose të njoh nga Instagrami, ndoshta tash TikToku është një qasje e re, kështu që po më duket sikur po e rijetoj në thonjë se atë popularitetin e vogël që mund të kem pasur edhe më përpara. Dhe në fakt është një gjë e mirë që ti ja ke marrë rrjetet sociale, por jo vetëm për rrjetet sociale, ne do të kalojmë edhe një pikë kyçe sepse të gjithë po më gjykojnë mua, ja i ka marr komentet. Ti na merr Kledia në emision dhe nuk na tregon për truket e saj. Deri më tani mund t'ja keni vjedhur disa, po në një insert të vogël ne do të tregojmë se si ka qenë bota e modës, nuk quhet, por si ka qenë ne e artit që bëjmë në make-up. Po. Do ta ndjekim tani dhe do ta komentojmë sërish kur të rikthehemi. Shqiptari Mario, themeluesi i Makeup by Mario dhe njeriu, miti dhe legjenda që fshihet pas pamjes më të mirë të bukurisë së Kim Kardashian, tregon ato që janë tendenca të këtij sezoni. Ai ndau 5 tendencat kryesore të kozmetikës që ja vlen të provohen në këtë sezon. Vetulla të plota me pamje natyrale. Buzë të buta, mat. Tonet e përpurta. Rujë një trajqëm, lëkure lyer let. Krahës veshjeve, ngjyrës së thonjve, modelit të flokëve, ju mund t'i përshtateni tendencave të kësaj vjeshte, edhe me truket e ndryshme që bëni në grim. Vetullat në nuancë të zbardhur dhe pa shumë angazhim. Duket disi e guximshme, por vetullat në nuancë më të hapur dhe jo të theksuara, janë një trend tani më. Përdorimi i toneve një ngjyrshe tek sytë tuaj. Tonet e koraleve janë më shumë in se kur. Element bijuterish në grim, si për shembull gurë të vegjël tek sytë. Përdorimi i toneve në ngjyrë kafe, sa më natyral dhe peneli holl. Buzët e kuqa. Sy të tërhequr ose siç njihen ndryshe, fox eyes. Peneli dyfisht. Kujdeset ndaj lëkurës së shëmbushur me kremra, serume dhe locione të pafundme, nga largimi i njollave deri te zbardhja e ngjyrës së lëkurës suaj. Kremrat e syve kanë tendencë të ofrojnë vetëm një rrugullim të përkohshëm dhe jo një zgjedhje afatgjatë. E tash më jemi sërish bashkë për të kaluar në të preferuarën tuaj, siç e keni kuptuar ndoshta edhe nga inserti, në pjesën tuaj që më së shumti pëlqen, edhe për çfarë kam fjalën, për të marrë sekretet e Kledias. I kemi marrë praktikisht, domethënë me Kledian kemi diskutuar, kemi thënë shpesh herë edhe në insertet e tjera, edhe vjet të kemi pasur në Kledia, po, po, pasur. Por tani ja kemi parë edhe se si bën realisht ajo. Ndërsa tani do ta pyesim se cilat janë tendencat e momentit tashmë në make-up. Dhe diçka të përgjithshme që na e thot tani për të kaluar më pas në detaje. Çfarë është in tani në këtë moment, Kledia? Për momentin, nuk e di nëse kemi prekur pak bashkë, por mendoj se duhet ta kem thënë patjetër edhe kur kemi qenë herën tjetër, tek pjesa e bazës, pjesa e fytyrës, vazhdon të jetë që fytyra të jetë sa më e pastër, të jetë një skin care, skin look like thuhet në anglisht, pra që lëkura të duket më tepër si lëkur dhe jo sikur ka një produkt sipër. Më thonë të jetë sa më e përhapur dhe sa më e shkëlqyeshme, sepse kur ndriçon ajo jep naturalitetin e lëkurës. Të baza jemi gjithmonë kështu, nuk e di, njerëzit më pëlqejnë sepse kanë nisur të kenë shumë vetbesim dhe duan të tregojnë që jemi të bukur vetë, jemi të mirë vetë dhe kjo është një plus shumë i madh. Konturimet po dalin po blashi jo, me sa duket jo. Vesh sikur u rikthye më shumë. Do të thënë po ta kujtojmë në vitet shumë më përpara, ndoshta mami joni ka përdorur këtë të kuqen këtu, e thon shqip fare, shumë. U zhduk, tani duket sikur është rikthyer shumë. Është shumë e vërtet, kur ka qenë periudha e Kim Kardashian që doli contouring dhe gjithçka, nuk e njihshim blushin. Do të thënë kishte vetëm
kafe, contour, bronze edhe highlight, do më thënë nuk e kishim. Dhe pastaj tendencat normalisht si që rikthehen. Si që rikthehen gjithmonë e rikthehen tani. Ndoshta nga që Kim kishte tendencë për t'i dobësuar njerëzit, apo përdor për këtë, e kemi kuptuar për të seksuar, për të seksuar më tepër mozat, por shqyrë që kuptuam që mozat dukeshin akoma më tepër me blush sesa vetëm me konturin dhe me bronzer. Ti pas ke qenë besoj edhe në atëherë kur ka qenë trend kundër. Domethënë një shumë pro kësaj ideje dhe shumë mirë që tashmë ka ardhur më në fund besoj. Isha deri diku domethënë pa e tepruar. Pa e tepruar. Se vetë më pëlqente, po dhe tek vetja ime nuk e teproja, domethënë e shikoja ku më vinte hija, sepse ajo është ideja, është diku midis këtu kockës poshtë mozës. Dhe vetëm i jepja një dritë hije që për ta mbuluar dhe për ta theksuar, po jo të vendosa masivisht siç ishte trendi atyre. E nëse flasim për detajet tek syt, për shembull, ndoshta ti dëmtuar tani që syt mund të jenë natural. Unë nuk e di, unë vazhdoj të dua xixat, unë vazhdoj të dua këtë glitter. A jemi gabim nëse përdor apo të përdorim pak, mos përdorim shumë ton të zi në fund? Më në detaj, domethënë, si na jep një sekret të ndin, që t'jemi im pa e tepruar. Për momentin kam vënë në re që thjeshta ka ardhur me një çik skumatura mat, pra xixat e tua të dashura nuk janë. Nuk janë. Pavarësisht se mendoj që janë shumë, po shumë të lejushme në evente të ndryshme. Pa. Në momentin që ato u rikthyen përsëri si trend, na lejojnë që t'i vendosim në occasionally, pra në raste të caktuara. Shikoj që ka sfumatura të kafta, të zeza, një si grunge look, pra domethënë si të sfumuar, si të bërë keq, po nuk është i bërë keq, pra është i bërë i çrregullt në atë mënyrë ka dalë si trend. Dhe ose të pa make-up fare, një rimel të fort dhe një hije vetëm sa për ta fokusuar qoftë kur kalon bronzerin, e kalon dhe pak hije syve, kjo do ishte për përdita është luku. Kjo ishte edhe pyetja ime e radhës, do më thënë ne në çdo ditë në përditshmërinë tonë mund përdorim një luk më të thjeshtë me sa duket. Kjo është tendenca momentale? Po. Duke qënë se vazhdojmë të jemi të skin look like, do më thënë të jemi sa më natural dhe fresh, vazhdojmë të jemi dhe të kësyt dhe të mbajmë sa më të letë me kapën, sa më nga nga tjetër, faster. I theksojmë shumë buzët, se dikur ka qënë kjo klisheja e famshme, pak sët shumë buzët. Apo ka ndryshuar edhe kjo? Jo, me kalimin e kohës, do më thënë basi ikon vera, kjo vjen gjithmonë si trend. Në vjesh vjen gjithmonë sepse vjeshta ka shumë gjëra të bukura buzëkuqesh dhe duke qenë se mund të luash shumë, ti lë syt pa lyer dhe nëse ke një buzë të plot, do ta rregullonte shumë make-upin. Edhe në rast se nuk i ke buzët e plota, ajo ta sekson dhe të jep një pamje më ndryshe, pra domethënë ty të tregon sikur ke shpenzuar pak më shumë kohë, por në faktikisht është thjesht një buzëkuqe. Është thjesht një buzëkuqe edhe madje edhe është edhe më praktik se tani nisemi për punë, dimri është ditash më shkurtër dhe mund t'ja dalim edhe në këtë formë. Ka një ngjyrë tipike të buzëve që ne mund të themi që nuk duhet mungojë të paktën në këtë sezon? Është nudi ose kafja që ka pak tone portokalli, herë çelët, herë errët, kanë një tonë portokalli dhe shumë vjeshtore, pra domethënë është pak si në gjethe, po një gjethe shumë kafe. Dhe ajo nuk mungon kur, nuk do të mungoj kur në sezonin e vjeshtës. Por nuk do të shkojmë, do me thënë, tek vishnja, tek kuqja, apo nuk është, do me thënë, se që është vetëm jo, kjo... Mund të shkojmë, pa tjetër shkojmë. Në që se shkojmë tek kuqja dhe tek vishnja, duhet të jenë me nëntone blu, pra që janë të mbyllura dhe jo të ndezura, kështu mund ta kuptojmë nëntonin, por po, dikoj që nuk është që, i fushës. Nuk është shumë i fushës, por sekretet nga ty zbuluam ndërkohë që ti lyve syt. Kemi mbaruar me pjesën e syve? Besoj se po, nuk do ta rëndoja më tepër këtë lukun sepse ne mund të shkojmë kudo. Ne shkojmë përdit kudo, mund dalim edhe në darkë me këtë luk, po ndoshta në një vend të thjeshtë, jo, për ato që tham apo. Nuk do shkoja në klub kështu, do ikja pak më ekstra. Ato xixat e mia nuk Zita të zivë dy, mirë. Unë është një penel. Po, tamam, mund është një penel për ta bërë më bukur lukun, se gocat në kuptojnë oh. Mirë në këtë pjesë. Unë të të rikëthejmë pas pak me Kledën, sepse kam një gjyë shumë të bukur, do të sfidoj, si që zekonisht ajo sfidon vete në TikTok, sot të sfidoj unë.
Siç u paralajmërova, do të kemi një sfidë shumë të bukur dhe jo më kot e kemi lënë pas disa hapa. Nuk e kemi mbaruar të gjithë lukun e Kledia, sepse është e qartë që në sfidë këtë do të bëjmë. Kemi vënë re në TikTok kot e fundit. Ka një sfidë që kemi shkruar këtu, ndërkohë që ju nuk po na ndiqnin. Si ti quaj unë këto? Disa hapa të make-upit. Ato që kemi lënë. Ti do i zjedhësh dhe, ne shpjegoj Kledia më bukur. E shpjegoj unë, në qëse kemi shkruar contour, bronzer, blush, unë duhet të zjedh njërin, në qëse mua, unë ashtë duhet fillet bëj contour, në qëse mua më bje për blush, unë contour të ta bëj me blush. Të ta bësh për blush. Dhe të da një gjë shumë, nuk e disë të shumë. Uroj që të nga trohon, imaginu të të bje njësoj të këto. Se unë e njësë emisionin nga vilimi. Shpërse të kem fatë. Tani se po më duke si kjo kësho. Mos ma bëj me hile. Nuk po ta bëj me hile, po e ndu. Okej, ja ku e shohem. Unë nuk po shikoj. Kam shumë frikë. Blush. Unë sigur e manifestova. E Maria pra mesazh për të manifestuar gjëra të mira. Me blush do bësh konturin. Me furçën e blushit, ë? Jo, me produktin e blushit. Kjo është të furça që unë bëj konturin, tani do marrim blush. A kam ndonjë blush të errët unë? Jo. Nuk tani i shikon vet. Apo ta zgjedh unë? Jo, prit jam. Kjo është blushi. Okej. Kjo është një blush tjetër. Tani shikoj vet për shumë kafë. Të datë me këtë, në faktë në shme e qenë. Interesante se që në kapi do në realjen. O, zotë. Se kemi parë në njerë e kështu. E kisha mënduar... Jo, të pikë se manifesta, kuq këtu, më shumë. Përndër zhjo dhe këtë këtë pakë të në shpakë më neutral. E shkrejta unë. Kur keni bërë make-up me sëmbyllur, dhe da bëni dhe këta. Dhe më thënë, video e që ti ke bërë make-up me sëmbyllur ishte fantastike, përveç penelit, se sigurisht, kush ti të bëj penel me sëmbyllur? Dhe sugjeroja shumë, ma shikojnë se i kam edhe të tjesht. A është shumë fani, është shumë e bukur, se unë e kam pari më lërgë se dje, se i vire TikTok-u tënë. Edhe interesant, dhe më thënë, ajo për bënte, u bë kush në balë. Shumë e bukur kjo. Më ndisht një Kledia në rjetën sociale. Të shikoni më tepër. Që më ndurira, se është dhe fani për ne. Kjo është sfida më e bukur që më të bëndim. Ka një që ti dole e kushe. TikTokersat që më ndjekin dhe më thënë, nuk e di do plasin me sfida të ndryshme, pasi unë bëra këtë gjithët mërshme vetës. Do t'a bëjt dhe unë. Kej, besoj se jemi bërë të kuqe mjaftushë. Të kuqe mjaftushë. Në fund që të ishim... Në fund që të ishim kafë, i theksoj. I theksoj. E morëm një mesaj, i theksoj, vërtet. E mirë, tash më mendoj që është momenti të kalujem të hapi i radhës, edhe të shumë se qëfar dhe zjedi. Hapi i radhës i bje tjetë blushi? Bronzer, e më më basë konturën, bëjë gjithë më bronzer. Ta shumë me qëfar dhe të bësh bronzerin të ne? Nuk është se ka shumë hapa, besoj se këtu vetëm po më radhë buskuqi, nuk e didë më thënë. Duke të vësh me hinë, ju betohë. Ti vetëm buskuqi, tani mund si manifestohë më. Pritashojmë të të kamë. Me bronzerin në buskuqi. Me lipstick, duket këtu? Lipstick. Bronzer si të da bësh me vërkësh? Nuk e ti. Me lipstick. Hajde, të një mendoje. E bëm të si doja dalim dërin fund. Merë një lipstick që nuk do. Do marë një lipstick nude. Keni parë kështu make-upi, nuk keni parë. Dhe që ka dhe bëjmë? Kjo do na e prishe, sepse neve fytyrën e kemi bësef me powder. Shumë mirë, po. Shumë mirë, shumë mirë, po. Po, Grita, shumë mirë, bravo. Bravo. Bravo, shumë mirë. Ja, dhe shë. Nuk e dhja doja dalin, do t'a marrë me një furqë. Me furqë për marrë. Mirë që e erdën, po, do t'a shkatruam dhe studion e make-upit. Më shkatruat laboratorin tim sekret. Okej, mirë. Nuk duke dhej shumë. Po duke t'kesh. Po duke, duke t'kesh si kur ke bërë një make-up për Halloween. Për të zirë. Një klonë. Dhe afrojemi të torët, do t'kesh. Bënë ti make-upi për Halloween në të torë, apo është përshë tje? Okej. Nuk jam shumë e zonja për vizatime, por dherë dikur... Dhe qka bënë? Do përse ne në të torë të alëm që tani, me që më lindi si dhe, dhvim këtu dhe do në e bështi make-upi. Të rezervojmë datë. Sa i bje 31 të torë? Të të shëmë telefonë. Sa i bje 31 të torë, nëse imi në transmetim apo jo, po edhe nëse si jemi, ne e bëjmë më përpara. I bje ditë e hanë. Nisi mjavën, do me thëmë. Nisi mjavën dhe palatë. Po atëherë, do marrë shakë të më të bështë e unë. Perfekt. Vujt palatë, e shë sa u lumë të ruë. Perfekt.
E po, që s'doli keq kjo? E bëm diçka. Mësuam taktika të reja. Ta bëjmë edhe çfarë turimin e hundës të harruam. Ta shikim me blushin. Tani kemi blushin. Ta shohim se çfarë do të zgjedhësh. Mos e thuaj konturin. Sa thash të bësh kafe? Mos i ra konturi, unë nuk e di. E thyej këtë. Okej, ja dhe po e përzihen shumë me drejtë. Prandaj më pëlqen këtë ide në TikTok. Nuk i pret ato videot që ta rregullosh një herë mirë e mirë. Kontur. Nuk do na beso. Po ishte shumë transparent për publiku nga konturi. Me kontur do bëjmë blush. Do të thënë. Atë. Mirë që po çe pas e këtë gojë. Po si smecën për ta gjëra të tjera. Atëra. Me kontur e zemën. Për kontur, duke qenë se unë do i bëja produktet të pudër, unë përdor këtë lloj bronzer, pra është pak më i ftohtë se bronzerat zakonisht, edhe ky shërben për kontur. Pra, ne do bëni me malta kafa. Fuqia blushit është kjo. Okej. Okay. Atëherë, marrim konturin. Ne bëjm blushin. Okej. Okay. Bëjm blushin ton kaf. Ua. Është bërë një lumë gjyra është aty. Greta, përgatitu për 31 tetor, Greta. Qa të më bësh për 31 tetor? Nuk ma thua, do të amendosh mirë se ke një muaj kohë. Po, ka një muaj kohë, nuk e të do gjejë. Unë e prenoj. Mjafton të kemë fondatin poshtë. Do kemë fondatin poshtë, më dhere që anë jashtë. Do kemë fondatin poshtë. Më dhere që anë gjyre, do të ke. Mund të kemë dhe kështu, si Jokeri. Ose si Hulku, një shile. Po, më shkau një shqinja të bjallën dhe jam, do marri hak të një mënyrë. Umbra kafe. Në qa të bëm dhe më mirë që bën një gjë kafe. Kësha bëm që, nëse deri këtu vendose blashe, pra në Monza dhe këtu në mirë, Tempos. Mirë, edhe në fundit është apo dy? Për ide im, kemi dhe dy. Dy. A, oh, kemi lënë highlighter dhe lipstick, okay. Po. Kemi buskushin dhe highlighter. Ta një kujta the mu sfiden, më qa mund të bësh, do bëj qa do qëlloj? Do qëlloj, qa ka këtu brënda që ka ngell? Highlighter dhe bësh... buskuqe. Mirë, me highlighter do bësh buzët, ndjej unë. Ta shohem. Që buzët e nga shkëlqenë. Okej. Dhe? Me bronzer. Nuk e arrita gjëllimin. Nuk është highlighterin, nuk është highlighterin. Mirë. Atë do ta bëjmë me plur, apo do ta bëjmë me kontur? Më mirë ndoshta të bie me kontur, nuk ja, e di. Ti ja bëj një çik me hile? Bëj me hile. Ka gjë se të punë të bëm deri tani, një çdo e bësh. Do t'ju apë një çik me hile. Që dukemi pak dukemi pak më mirë. Më normal. Me atë që duhet të nisnim këtë sfit me konturin. Ne po bëjmë buzët. Po mirë, unë te këto konture, unë si konture përdor lipstikun, është errët, kështu që s'është ndaj vështirësi. Mirë jemi. Mirë jemi. Mund ta mbushim me pluhur për shkak. Jo, jo, e lëm. Këto sfidat e TikTokut janë shumë fane dhe vërtet prandaj sillim dhe në Next duke ditur që gjithë trinjt në ndjekin. Do mundemi që her pas here ti realizojmë me personazh kaq të mirë si Kledja që pranon që të bëj buzët me kontur. Që her pas here pranon të bëhet si palaço. Po kjo është aftësi, ti prap del e bukur dhe nga gjitha ty të tregon se sa e bukur je, që ti domethënë edhe pse ke bër gjithë këto gjëra kaq mbrapsh, ti vazhdon të jesh e bukur. Mirë, Greta, rrugulloje tash, po nuk je shpëton 31 vjetorit. 31 vjetorit është mirë. 10 vjetorit. Tetori. Mirë, rezervova të datën time me hile në 31 vjetor këtu. Mirë, ne tani është hapi fundit. Hapi fundit. Është highlighter, ne dim besoj, po është highlighter dhe do ta bëjmë highlighter. Jo në fundi që lloj mirë, po ndoshta nga shumë pëlqej shumë highlighterin dhe i bie që. Po, sa ta gjejmë pak highlighterin. Okej. Do ta bëjmë të palet. Kamar. Highlighterin e bukur, ëh? Highlighterin e vetëm sa bën. Do ta bëjmë me këtë këtu. Që të shkëlqej highlighter dhe të fokusohet sa më shumë në kjo gjëja që kemi bërë në sot. Ta bëm në qik të pisa më e lartë të mosës, me që thamë që do të tregojmë edhe ca hile. Dhe ne i vodhëm disa sekreta. Dhe të pak kështu. Dhe ky ishte luku total, unë nuk e di do me bënë.
Lady është shumë e bukur gjithsesi, e bën ndonjëherë ato me duar, është sa bukur. Kjo ishte shumë kuqe. Është kuqe. Kjo ishte sfida që ne realizuam, që TikToku ne sponsorizoi kështu ideja e TikTokut, por që ne ja arritëm të dalim edhe ta kemi të Lady janë të bukur gjithsesi. Pra le i lëmë më njanë të gjitha para gjykimet që kemi për veten, edhe ta duam se çemi, edhe me këto sfidat interesante. Të gjitha morëm qëllë shumë mirë nga ty, unë falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit juve që erdhët përsëri dhe jam shumë e lumtur domethënë që vi gjithmonë te ty. Faleminderit. Tashmë erdha unë te ti. I mora sekretet dhe okay, shihemi me 31 tetor. Nuk e di domethënë. Faleminderit. Mirë, do të dalim. Kjo pra ishte gjithçka që kishim përgatitur për puntatën e parë të këtij sezoni. Urojmë që Kledia na ketë sjell fatet dhe kështu ju keni kuptuar që Next do të jetë krejtësisht ndryshe nga çfarë jeni mësuar të shihni më herët. Kemi sjell intervista, kemi sjell inserte interesante për t'u rikthyer sërish. Nesër ju e dini që jemi çdo ditë në ekran me të tjera gjëra shumë interesante në 15:30 si gjithmonë.